Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me Memon ton informative. Pse Putini përmendi Shqipërinë? Në qarqe diplomatike në Moskë, ende nuk i kanë dhënë dot shpjegim rrufejës në ditën për diell që presidenti rus Vladimir Putin lëshoi në drejtim të Shqipërisë në 4 mars. Në bisedën telefonike për luftën në Ukrainë me kancelarin gjerman Olaf Scholz, presidenti i Rusisë deklaroi kancelarit në Ukrainë se ne po shohim gjithnjë më shumë mercenar nga vendet treta përfshirë Shqipërinë. Më njëherë lindin disa pikpyetje, të cilave logjika diplomatike ka vështirë t'u jap shpjegime. Është vështirë shpjegosh pse presidenti i Rusisë vendosi të ankohet kancelarit gjerman në radhë të parë për Shqipërinë se ka dërguar mercenar në Ukrainë në një kohë ku sipas vetë shtypit rus, në Ukrainë kanë ardhur mercenar dhe vullnetar nga 52 shtete të botës për t'u bashkuar me forcat ukrainase. Është vështirë të shpjegosh që presidenti i Rusisë nuk përmendi 5 shtetet të NATO-s, disa prej të cilave në kufi me Rusinë, të cilat ditët e fundit kanë hequr në parlament dalimin ligjor për shtetasit e tyre që të shkojnë vullnetar për të luftuar në Ukrainë. Kurse Shqipëria dhe Kosova e kanë fuqi ligjin që ndalon shtetasit e tyre të luftojnë në vendet e huaj. Është vështirë të kuptosh që në kulmin e invazionit ushtarak rus, për pushtimin e Ukrainës, të cilin presidenti Putin po drejton personalisht, dhe kur gjithë shtetet demokratike të BE-s, të NATO-s, të Evropës dhe Shtetet Bashkuara janë në kundërvend agresionit rus, kreu i Kremlinit veçon dhe i bie ndërmend të ankohet në radhë parë për Shqipërinë. Pse? Çfarë rreziku ka këtu? Pra në kohën që ati i ka përpara vetes hallet e papërballueshme të luftës në Ukrainë dhe nga marrëdhëniet e acaruara maksimalisht me perëndimin presidenti rus në bisedime me kancelarin e shtetit më të fuqishëm evropian, shfaq se shqetësim diplomatik dhe ushtarak Shqipërinë e vogël, që për Rusinë ndodhet në anën tjetër të botës. Është një enigmë diplomatike të shpjegosh se përse presidenti i Rusisë ju ankua për Shqipërinë kancelarit gjerman, nivel që e bën akuzën më serioze. Krijon një abis shtetëror pretendimi presidentit rus për mercenar gjithnjë më shumë nga Shqipëria, i cili krijon përshtypje sikur Rusia dhe armata e saj pavund për 200 mijë forca që po lufton për të pushtuar gjithë Ukrainën, që kanë shqetësuar nga disa mercenar që si pas presidentit rus kanë shkuar nga Shqipëria të luftojnë Ukrajinë. Për te i disproporcionit diplomatik dhe i përbolës mendimit presidencial rus, tashmë Putinin s'ka kush ta vendos në halkat caktuara, pretendimja po ankimi presidentit Putin dhe kancelari gjerman se në Ukrajinë po she gjithnjë më shumë mercenar nga Shqipëria, është një zhvillim i cili nuk mund të dhe nuk duhet kalohet me indiferencë në Tiranë nga zyrat qeveritare. Kjo tregon se Putini ka dhe një plan për Shqipërinë. Nuk është se ndonjë media ruse që flet për Shqipërinë, nuk është as dhëdhënësja e Ministrisë Jashtme të Rusisë, e cila i ka qef shaka dhe sarkazma të konferencat e sajt për jafshme të shtypit me Ministrinë Jashtme Ruse me shtypin e huaj. Por kemi këtu presidentin rus Vladimir Putin, i cili në një situatë jashtëzakonshme për shtetin e tij në një nga bisedimet më të rëndësishme me kancelarin e shtetit më fuqishëm evropian parashtron si ankesë emrin e Shqipërisë. Vladimir Putin është shtetar serios, të themi, që nuk e njeh familiaritetin publik me shakan, dhe i përmendja nga ai emrit Shqipërisë më 4 mars në bisedimet me kancelarin gjerman në kulmin e luftës së armatës së madhe ruse për pushtimin e Ukrainës, nuk duhet parë në Tiranë si vërejtje kalimtare, nuk duhet arruar që presidenti rus është presidenti i qitjeve të larta, i planave diplomatike dhe planave të tjera të KGB-s. Në planin diplomatik dhe strategjik, lëvizja e tij në drejtim Shqipërisë tregon se Vladimir Putin ka krijuar një çështje artificiale, duke lidhur atë me emrin Shqipëria, që kjo duhet krijoj shqetësim dhe reflektim në zyrat qeveritare në Tiranë. Ashtu si justifikohet edhe Lavrovi në Antalya se ne sulmuam Ukrainën mbasi ajo po sulmonte dy shtetet që janë pjesë e territorit të saj që ne sapo e njohim. Lidhur me Ukrainën, presidenti Putin
nuk i ka në refene as mercenarët nga Shqipëria, as mercenarët nga 52 shtetet botës. Pra përmendja e Shqipërisë nga Putini nuk ka lidhje me Ukrainën sot, por lidhet me Shqipërinë dhe Ballkanin nesër. Dhe ai nuk mjafton vetëm hedhja poshtë si shpifje e pretendimit të presidentit rus për mercenarë shqiptarë që gjoj për luftojnë në Ukrainë. Mos harroni se më tetë më shkurt ishte ministri jashtëm rusë, Grej Lavrov, që i hodhi pari pretendimin rusë të nivelit të lartë për mercenarë nga Shqipëria në Ukrainë. Çfarë plani ka Rusia? Në datën 7 mars, qeveria rusisë me porositë presidentit Putin hartoi dhe publikoi në faqen e saj zyrtare government.ru listën e shteteve armike të Rusisë ku përfshihet dhe Shqipëria. Moska e klasifikon zyrtarisht Shqipërinë pra një shtet armiqësor me Rusi. Presidenti rus dhe shteti rus kanë krijuar një çështje me emrin Shqipëria. Është vërtet artificiale, por kjo po ka rëndësi, sepse e pam se sa artificiale janë pretendimet ruse, duke vrarë njerëz pafajshëm në Ukrainë. Sepse rëndësia dhe shqetësimi i buron nga fakti se përse një shteti fuqishëm si Rusia me ambicjet pakufishme në Evropën në Ballkan stis një çështje diplomatike të re në drejtim të Shqipërisë. Dhe kjo jo nga ndonjë ambasador, por nga vetë Putini i të mërshmë. Dhe jo vetëm krijon një çështje të re, por duket se ajo është projektuar për zbatim, është në planet e KGB-s. Për disa shpallet në kulmin e një lufte të ashpër për pushtimin rus të Ukrainës, në kulmin e një fushate kërcënimesh ushtarake ndaj Aleancës Atlantike, të cilat kulmuan dhe me kërcënimet bërthamore të presidentit rus dhe me kulmin e një fushate shantazhi ndaj gjitha shteteve atlantike, evropiane dhe perëndimore që po mbështesin Ukrainën dhe mbrojtjen e lirisë dhe të pavarësisë së saj nga agresioni rus. Tirana duhet ta konsideroj çështjen Shqipëria të ngritur nga presidenti rus si një kërcënim i jashtëm direkt ndaj vendit tonë. Tirana duhet kthjellohet dhe mos nanuritet në ëndrat se i ka NATO raketat dhe Shqipërisë i duhet vetëm gjumë. Jo. Qeveria dhe zyrat qeveritare të Shqipërisë duhet shkunden nga kokat, nga iluzionet infantileske se Rusia nuk është një vend armik i Shqipërisë dhe i NATO-s. Le ta lexojnë me vëmendje komunikatën zyrtare qeverisë ruse të 7 marsit me listën e shteteve armike ku është Shqipëria. Në Tiranë duhet shikojnë se çfarë i bëri Rusia Ukrainës, një popull i vëlla të një race dhe të një feje, me një histori të gjatë përbashkët, dhe së cilës brenda 8 vitesh Moska ndërmori dy agresione ushtarake duke i aneksuar territore dhe të imagjinojmë se çfarë mund të bëjnë shteteve si Shqipëria, të cilën Moska historikisht vë kalen kafshat aleatëve të sajtë Balkanit. Dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dhanë fund me mësoni informative.